Përshëndes gjithë, ju falenderoj që jeni duke ndjekur transmetimet tona të drejtë për drejta. Kjo është përmbledhja kryesore informative, është edicioni orës 20. Do t'ju njohim me disa nga zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Hetimi për drogën në qeverinë Berisha, linjë rregullt ajrore nga Gjatria. Partia Demokratike, Komisioni Thelaj, dëshmi e rënjes së qeverisë dhe Barsalet Qesharaka. Kapet 1.2 ton drog shqiptare në Itali, Tahiri, s'do të lejojmë kultivimin si vjet. Rëndohet shëndeti grevistëve të Uris, ishte përndjekurit, janë duke na provokuar. KLD-ja shqetësim për dhunë në familje të përmirësohen ligjet aktuale. News, të parët për lajmin e fundit. Trafiku i drogës me avion nga ajri përmes bazës së Gjatrit është kryer në kohën kur qeveriste ish kryeministri Sali Berisha. Të paktën kjo është dëshmuar nga ana e kryetares së Komisionit Hetimor Ermonela Felaj. Ajo ka bërë publike disa të dhëna lidhur me këtë trafik ajror nga viti 2012 deri në 2013-ën. Në këtë komision, opozita nuk pranoi që të merrte pjesë, paktën rezultatet përfundimtare të cilat u bën publike gjatë ditës së sotme, rreth paradites, në një moment i cili ishte pritur me shumë vëmendje dhe pas paralajmërimeve të herpasershme të bëra nga ana e kryeministrit Edi Rama. Gjithsesi, kjo dosje përfundimtare do të dorëzohet prokurorisë së përgjithshme. Pas dy muajsh akuzat të ndërsjellta, majoranca e majt ka publikuar konkluzionet e komisionit hetimor që e implikojnë qeverinë e djeshme të demokratëve në trafikun e drogës. Kryetarja e komisionit Ermonela Felaj i bazoi akuzat në dëshminë e nën oficerit me iniciale SG, i cili deklaron se në vitet 2012-2013 është kryer trafik ajror i drogës përmes pistës së Gjatrit. Dëshmitari ka punuar në aerodromin e Gjatrit në Lezh nga viti 2011 deri në 2013 si ushtarak, nën oficer. Çfarë pohon ky dëshmitar? Kam qenë në shërbim në aerodromin Gjatër Lezh nga 2011 në 2013. Në një prej ditëve që unë isha me shërbim, ulet avioni rreth orës 7:30, për cilin kam komunikuar në telefon me komandantin e truprojës të bazës së Gjatrit dhe i kam thënë se vjen një avion charter. Komandanti i truprojës me iniciale M, së bashku me një roje që ka po të njëjtat iniciale në fakt, SG, kanë shkuar në aerodrome me motocikletë dhe kanë gjetur avionin dhe 5 persona të tjerë dhe kanë konstatuar furnizimin me karburant dhe pakot të mbështjellja me natriban të avionit charter. Çfarë përfaqësojnë pakot të mbështjellja me natriban? Përfaqësojnë thjesht vetëm pakot në të cilat paketohet lëndë narkotike. Në periudhën e mësipërme është kryer aktivitet kriminal i transportit lëndëve narkotike nëpërmjet avionëve të vegjël sportiv, të cilët uleshin herë pas here në pistën e aerodromit të Gjatrit. Duke ju referuar dëshminë së nën oficerit se për dyshimet ka vënë në dijenie prorët e tij në Ministrinë e Mbrojtjes, aso kohë drejtuar nga Arbeni Mami, edhe më pasi është drejtuar edhe Shish, që në krye kishte vishoj azilikën, Felaj arri në përfundimin se çështja në fjalë, veç të tjerave, do të kishte pas një diskutim, një rrjedh krejt tjetër, nëse shërbimi më i rëndësishëm i inteligjencës, shërbimi informativ shtetëror, do ta kishte trajtuar me përgjegjësi dhe seriozitet në kohën dhe momentin e duhur informacionin që i ka dhënë policia ushtarake më datë 30/10/2013. Majoranca e refuzoi kërkesën e opozitës për ngritjen e një komisioni të ri parlamentar, por gjetjet e hetimit tregojnë se të majtët kanë dalë nga objekti që përfshinte vetëm akuzat për përfshirjen e forcave të armatosura në transportin e drogës. Megjithatë, përgjigja për këto dyshime është se gjetjet e këtij komisioni hedhin poshtë akuzat për implikim të forcave të armatosura dhe bazave të saj në trafikun e lëndëve narkotike pas 15 shtatorit 2013. Sipas hetimit rezulton se që nga 2009 në hapësirën ajrore shqiptare kanë hyrë avion sportiv dhe për të paktën njërin prej tyre nuk ka asnjë të dhënë në dokumentat zyrtare të Alp Control. Gjetjet e komisionit do t'i dërgohen prokurorisë së përgjithshme, nga e cila majoranca thanë se do të kërkojë hetimin e zyrtarëve demokrat për përfshirje në trafikun e drogës.
Komisioni hetimor u ngrit me kërkesë të opozitës, por pas rënies së avionit në Divjak, demokratët nuk u bën më pjesë e tij, duke deklaruar se akuzat e tyre u kthyen në fakte. Nuk kishte se të mungonte dhe reagimi me njëherëshëm nga ana e Partisë Demokratike ka qenë zëdhënësja Laura Vorpsi, e cila ka deklaruar se ajo që ndodhi sot është rënim i arsyes dhe thjesht një barsalet për shtypin e ditës. Në fakt, sipas komunikimit që ka patur me mediat nga ana e Selis Blu, gjithçka ka ndodhur me rezultatet përfundimtare të këtij komisioni hetimor tregojnë hapur edhe shëndetin mendor të kësaj majorance. Kryeministri Rama ja doli sot me sukses të bëhej qesharak në sy të opinionit publik, duke e shndërruar komisionin e tij parlamentar hetimor në një barsalet për shtyp, që nisi qesharake çështje, kur e paralajmëroi felaj e u bë edhe më shumë qesharake sot kur e lexoi felaj. Dje felaj paralajmëroi me pomp të madhe se sot do të ishte dita e së vërtetës. U mbar smali dhe polli një deklaratë. Felaj u rrotullua dhe u përdrodh, por pyetjet mbetën pa përgjigje. Ku i keni mushkonjat, zoti Rama, që Felaj zbuloi se ishin avion? Ku i keni guralecët që nuk i lejonin mushkonjat të uleshin në gjadër? Kush ra më parë, piloti, avioni, rrota apo freksioni? Përgjigja është e qartë. Në të vërtet është rrëzuar kryeministri dhe me komisionin Felaj ka rënë një herë mirë dhe arsyeja dhe shëndeti mendor i kësaj majorance. Edi Rama dëshmoi sot se nuk ka ndërmend të bëhet as edhe një ditë i përgjegjshëm dhe të jap llogari për trafikun dramatik të drogës me bekimin qeveritar. Dhe këtë e vërtetoi mjaft mirë me kumtesën halucinante dhe të intoksikuar që nuk i shërbeu as si gjethe fiku për të mbuluar gjurmët e drogës në hundën e qeverisë. Partia Demokratike përsërit kërkesën se vetëm një hetim serios për trafikun e drogës do të nxjerrë përgjegjësitë politike dhe do të parandaloj këtë dramë të madhe për vendin tonë. Po të mbedhemi akoma më tej tek çështja e drogës, por tek avionët italian, të cilët priteshin që të vinin këtë të hënë për të nisur dhe monitorimin e sipërfaqeve shqiptare të mbjella me kanabis, por që me sa duket nuk janë në kohë për të nisur këtë proces. Nga Dropulli aty ku ka qenë gjatë së sotme për një vizitë ministri i Brendshëm, zoti Semir Tahiri, gjithsesi nuk ka dhënë një datë konkrete se kur këtë avion do të vinë, pra këtë avion italian dhe se kur do të nis monitorimi sipërfaqeve, të cilat janë të mbjella me kanabis sativa. Në anën tjetër, ministri Brendshëm zoti Tahiri ka deklaruar se situata këtë vit nuk do të ketë asgjë të ngjashme me vitin e kaluar kur u lejua në mënyrë të papërgjeshme që të mblidheshin hapësira të tëra me lëndë narkotike të llojit kanabis sativa. Edhe pse policia e shtetit deklaroi rreth një javë më parë se të hënën do të niste monitorimi nga ajri i zonave të mbjella me bim narkotike, kjo gjë nuk ka ndodhur. Ka qenë vetë ministri i Brendshëm i cili tha se monitorimi me avion nga ajri do të nisë shumë shpejt, por pa specifikuar ditën apo datën. Deklarata është bërë nga Tahiri gjatë përurimit të postës së policisë së Dropullit në Gjirokastër. Ministri Tahiri nuk ka lënë pa komentuar ngjarjen në progonat, për të cilën u shpreh se është dëshmi që policia është në krye të detyrës dhe se do të ndërhyjë me çdo kosto në zonat ku do të evidentohen zona të mbjella me bim narkotike. Shumë shpejt do nisë misioni ndërkombëtar për fotografimin e vendit, fotografimin aeror të vendit. Mision prej cilit presim që të evidentojmë mbjelljet mundshme të lëndës narkotike dhe në çdo zonë ku do evidentohet me fotografimin aeror do ketë ndërhyrje policore me çdo kosto. Është miratuar një plan masash për luftën kundër kultivimit dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Ajo që ka ndodhur para ca ditësh ishte shembulli, besoj unë, më i mirë i ndërhyrjes policore në të gjitha rastet për të parandaluar dhe për të luftuar kultivimin e lëndëve narkotike. Ne jemi shumë vendosur të mos lejojmë që praktika e shkuar e mbjelljes çdo parcele toke me lëndë narkotike të përsëritet. Ndërkohë Tahiri theksoi se në funksion të luftës ndaj krimit dhe trafikeve është dhe hapja e postës së re të Dropullit, që u përgjigjet edhe shqetësimeve të vazhdueshme të komunitetit në zonat minoritare për pasigurinë dhe rrezikun që sipas tyre ju kanosen nga keqbërësit. Vetë ndërtimi i kësaj poste është shembulli më i mirë i bashkëpunimit ndërmjet institucioneve, pushtetit vendor dhe sipërmarrësve ose përfaqësuesve të biznesit dhe gjithashtu shoqërisë ose komunitetit lokal në tërësi.
Në ceremoninë e përurimit të stacionit të ri të policisë, ishin të pranishëm edhe drejtori i përgjithshëm i policisë Artan Didi, si edhe deputetët Vangel Tavo dhe Anastas Angjeli. Ky vit nuk do të ketë asgjë të përbashkët me vitin e kaluar, ku u lejua në mënyrë të papërgjegjshme të mbillej drogë në sipërfaqe të mëdha, duke krijuar një situatë të vështirë në përballimin e trafikut të drogës. Këtë vit, Ministria Punëve të Brendshme nuk do të lejoj asnjë metër territor të jetë jashtë kontrollit dhe vëmendjes së policisë së shtetit. Por një tjetër lajm i ditës së sotme që ka të bëjë me sekuestrimin e sasive të konsiderueshme të lëndëve narkotike na çon në Itali, aty 1 tonë 270 kg marijuan është sekuestruar pikërisht në Bari. Vlera e kësaj lëndë narkotike mendohet se arrinte në 13 milion euro. Në pranga, ndonse nuk ka qenë lehtë për shkak se në momentin që është konstatuar lënda narkotike drejtuesi i automjetit nuk ndodhej aty, por në ditën traget ka përfunduar edhe ai i cili ishte duke transportuar këtë sasi të lëndës narkotike. 1 tonë 270 kg kanabis sativa u sekuestruan të shtunën nga policia italiane në një kamion me targa shqiptare, ndërsa në pranga përfundoi drejtuesi i mjetit. Guardia di Financia për imedije se droga që vinte nga Shqipëria ishte e paketuar në 1777 pako, të cilat po të hidheshin në tregun e narkotikve, do të kapnin vlerën e 13 milion eurove. Autoritetet doganore shfaqin dyshime për mjetin për shkak të mënyrës së çuditshme dhe të përdorur për transportin, ndaj edhe kanë urdhëruar një inspektim të plotë mjetit duke përdorur edhe rrezet X. Inspektimi tregoi një fund të dyfish në të cilin ishte fshehur pikërisht lënda narkotike. Ndërkaq që autoritetet doganore bashkë me ata policore kanë arritur të identifikojnë edhe drejtuesin e mjetit, bëhet fjalë për një 34 vjeçar shqiptar i cili tashmë është vënë pranga. Zyrtarisht automjeti transportohej pa shofer, i cili duhet të mbërrinte në Itali përmes një anije tjetër. Por në të vërtetë 34 vjeçari kishte shoqëruar ngarkesën në kamion. Pas verifikimeve ai u vendos në pranga me akuzën e trafikut ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Mediat italiane thonë se shqiptari arrestuar është një person me precedent të mëparshëm penal, ndërsa policia italiane ka nisur një hetim të gjerë për të zbardhur rrjetin e trafikut dhe identifikimin e personave të tjerë të përfshirë. Doksan Dushku është baba i vrasës e cili qelloi mbi vajzën e tij e cila ishte vetëm 5 muajshe, 7 zën. E bëra këtë gjë për çështje nderi, ka deklaruar ai. Nuk durova dot më pasi e pash në oborrin e shtëpisë dhe vura re se barku i ishte rritur. Ka qenë kjo deklarata shokuese e bërë nga jati i vajzës e cila fatkeqësisht tashmë ka ndruar jetë, ndërsa vendimi që është dhënë nga në gjykata e krimeve të rënda për Doksan është si ta lërë atë në burg. Arrest me burg ka qenë masa e sigurisë e vendosur për Doksan Dushkun nga gjykata e krimeve të rënda. 69 vjeçari nga Dibra akuzohet për vrasjen e vajzës së tij 21 vjeçare, pasi ajo ishte shtatzan, por e pamartuar. Gjatë dhënjes së masës së sigurisë, Dushku është shprehur se e vrau vajzën e tij për të çuar në vend derin e familjes. Ngjarja rënde e vrasjes së Fatmira Dushkut, 5 muajshe, 7 zën, ka tronditur opinionin publik në Shqipëri. Vrasja brenda familjes ka ndodhur në fshatin Slatin të rrethit të Dibrës. Gjithçka ka nisur në momentin që familjarët e Fatmira Dushkut kanë mësuar për shtatzanin e vajzës, ndërkohë që ajo nuk jepte asnjë shpjegim në lidhje me babain e fëmijës. Kjo ka acaruar gjendje në familje dhe si pasoi Doksan Dushku, babai i saj ka marrë automatikun dhe në prag të derës e ka shkrepur duke ekzekutuar me 8 plumba vajzën e tij. Në dëshminë dhënë në polici, 69 vjeçari ka thënë se krimin e kishte kryer për të mbrojtur nderin në fshat. Familjarët tentuan që të fshihnin krimin duke deklaruar se vajza kishte vdekur si pasojë një infarkti, por policia i ka ndaluar që të varrosnin trupin e vajzës së pajet. Pas zbardhjes së ngjarjes, Doksan Dushku mori përsipër autorsinë e krimit. Avokati i caktuar nga gjykata Arben Peci kërkoi një mas më të butë për shkak të moshës, duke kërkuar gjithashtu edhe kryerjen e një ekspertimi psikik, pasi sipas tij vrasja është kryer në kushtet e tronditjes së rënd psikike. Gjykimi i Doksan Dushkut u bë nga gjykata e krimeve të rënda për faktin se krimi në familje i ka kaluar për kompetencë këtij institucioni. Këshilli i lartë i drejtësisë ka kërkuar së fundmi që të ketë një ndryshim të ligjeve të cilat trajtojnë rastet e dhunës në familje. Kjo pasi situata ka qenë shqetësuese sipas një vrojtimi të bërë në 28 gjykata të ndryshme të vendit. Por një tjetër shqetësim, i cili lidhet me konstatimet që ka bërë KLD-ja, është se shumë çështje gjyqësore pushohen pa pasur një vendim përfundimtar.
Këshilli I lartë I drejtësisë ka konstatuar probleme në trajtimin e çështjeve të dhunës në familje nga gjykatat dhe rekomandon që të ndërmerren ndryshime ligjore. Këto fakte janë konstatuar pas një kontrolli një vjeçar të realizuar prej inspektoratit të Këshillit të lartë të drejtësisë ndaj 28 gjykatave për të evidentuar se çfarë roli kanë ato në parandalimin e dhunës në familje përgjatë lëshimit të urdhrave të mbrojtjes. Në konkluzionet e nxjerra për inspektimit vjen re dy probleme shqetësuese. Nga njëra anë është numri I lartë I çështjeve që pushohen dhe nuk marrin një vendim themeli gjyqësor, dhe nga ana tjetër është numri I ankimeve në gjykatat më të larta, I cili është jashtëzakonisht I ulët. Shkaku determinant I pushimit të çështjeve është mos paraqitja e paditëses apo heqja dore saj, megjithatë nuk mungojnë as rastet kur gjykata vendos pushimin për shkak të normalizimit të marrëdhënieve midis palëve ndërgjyqëse. Ndërsa një tjetër problem është edhe numri jashtëzakonisht I ulët I ankimeve, që tregon se ka një problem me aksesin në drejtësi të dëmtuarve nga dhuna në familje. Një nga problematikat e konstatuara është numri I ulët I ankimeve, ku në 17 gjykata nuk ka patur asnjë vendim të ankimuar. Krahas monitorimit të performancës së gjyqësorit, nga monitorimi I KLD-s u konstatua se pothuajse I gjithë sistemi mbrojtës ligjor për dhunën në familje ka nevojë për përmirësim në drejtime të mposhtme. Në rritjen e cilësisë së mbrojtjes ndaj të dëmtuarës nga dhuna në familje, nuk ka një bazë solide të dhënave mbi dhunën në familje, çka vështirëson identifikimin e rasteve, si dhe kërkohet rritja e eficiencës së gjykatave në drejtim të kohëzgjatjes së gjykimeve. Gjetja kryesore e këtij inspektimi është shkelja në mënyrë sistematike e afateve procedurale të vendosura nga ligji për shqyrtimin e kërkesave dhe dhënien e vendimeve gjyqësore mbi to. KLD ngresh shqetësimin se 65% e çështjeve të urdhrit të mbrojtjes rezultojnë të pushuara për shkak të tërheqjes së të dhunuarës. Në lidhje me këto problematika, KLD ka dhënë edhe rekomandimet përkatëse për të përmirësuar situatën, si dhe për t'i ofruar të dhunuarve në familje një mbrojtje më të mirë. Ora News. Aty ku ngjarja ndodh. Por sigurisht nuk mund të lëmë jashtë vëmendjes atë që është duke ndodhur me dy grevat e uris në kryeqytet, njëra ishte për ndjekurve, tjetra e të larguarve nga administrata. Do të flasim fillimisht për atë që po ndodh tek kishë për ndjekurit në ditën e katërt të tyre të grevës së uris. Gjendja shëndetësore paraqitet gjithnjë më e vështirë. Por ata gjatë ditës së sotme kanë ngritur edhe një shqetësim tjetër, sipas profesuesve të ishtë për ndjekurve, të cilët ndodhen në këtë grevë her pas here, ata provokohen nga ish sigurimsa. Dita e katërt e grevës uris ka nisur me incidente në çadrën e ishtë përndjekurve. Disa persona që kaluan jashtë çadrës provokuan me një fjalor jo normal grevistët. Këta të fundit ju kundërvun dhe pati përplasje fizike. Kriju I grevës Fatmir Hoxha, tha se këta janë ish punonjës të sigurimit të shtetit dhe provokojnë qëllimisht. Neve I presim provokimet, sepse është gjallë diktatura dhe ish sigurimit shtetit, dalen, mos të provokojnë, se do gjenë kokrën e belasmene. Ne këtu nuk kemi ardhur për qëllime personale. Ne këtu kemi ardhur për një kauzë që sot diktatura komuniste nuk po plotëson ato kërkesat tona. Gjithashtu Hoxha hodhi poshtë akuzat e ministrit Veliaj, duke treguar shumën e llogarisë bankare të nënës së tij, ku ka marrë vetëm 1700 lekë të rinj. Greva e uris më pas vijoi pa incidente të tjera. Zonjat janë larguar nga çadra për ndihmën mjekësore, ndërsa 15 ishte për ndjekur, vijojnë të qëndrojnë të ngujuar në çadrën e grevës. Kalojmë tani tek një tjetër grevë, të ajo e të larguarve nga administrata, personave të shkarkuar. Aty greva ka mbritur në ditën e 11 dhe natyrshëm situata është më e vështirë. Për shkak të rreshjeve të shiut, temperaturave të cilat kanë qenë të luhatshme gjatë këtyre ditëve të fundit, disa prej grevistëve kanë paraqitur edhe një situatë akoma më të vështirë. Trajtimi I tyre ka qenë më I domosdoshëm dhe më I shpesht drejt ambienteve spitalore. Në ditën e 11 të grevës së uris, shëndeti I grevistëve është rënduar së tepërmi edhe si pasojë lagështirës së krijuar nga rreshjet e shiut. Mjeku Gazmend Koduzi, I cili kujdeset për gjendjen shëndetësore të grevistëve, shprehet se lagështira në tenda I është mbi vendosur shqetësimeve të grevistëve prej mungesës së ushqimit. Në ditën e 11 të grevës së uris janë shoqëruar për në spital dy persona, Tonin Kolthi dhe Hivzi Bushati, ndërsa Sokoluk Peraj ndodhet në ambientet spitalore që prej dy ditëve. Uar pra janë mbi vendosur edhe shenjat edhe problematikat të shfaqura nga moti keq, pra nga lagështirë e madhe. Pikërisht Hivzi Bushati që u largua pak më parë, kishte dhime trupi, dhime koke, kishte vështirësi frymarrje, gjëra të cilat janë mbi vendosur nga lagështirë e madhe që janë brenda në tent, për vetë kushtet që kanë.
Pra situata vjen edhe rëndohet më shumë edhe mbi vendosjen dhe kushtet e tjera, sidomos kushtet atmosferike të qëndrojnë pas kohët e fundit. Një tjetër problem për grevistët është edhe trajtimi i tyre në spital. Mjeku Koduzi ngre shqetësimin e mungesës së infrastrukturës. Ky është një ngërç, një handicap që pavarësisht problematika që ekzistojnë, autoritetet për katse do t'i japin zgjidhje. Ndërkohë në ambientet e QSOT-s ka pasur problematikë, nuk ka një ambient në urgjencën e QSOT-s, nuk ka një ambient veçantë për grevistë uris. Pse them këtë, sepse kanë vajtur grevistë të urisë tjetër dhe kanë ndëtur ose në korridor, kurse rase me fund dietar murrizi ka qenë në tavolin. Pra, duhet të jetë një ambient i veçantë për këto persona, sepse edhe vetë kompleksiteti i problematikave që kanë këto është i veçantë. Të larguarit nga administratat të cilët po zhvillojnë grevurie pranë kryeministrisë, i ka vizituar edhe deputetja Jorida Tabaku, e cila është njohur nga afër me gjendjen e tyre shëndetësore. Projekti i rilindjes tashmë ka mbritur në Gjirokastër, aty ka qenë i pranishëm kryeministri Edi Rama. Në qendër të vëmendjes ka qenë trashëgimia botërore, por edhe vlerat e jashtëzakonshme që mbart ky qytet. Sikurse ka deklaruar kryeministri, ai shoqërohej nga dy ministrat të kabinetit që ai drejton, nga ministria e kulturës zonja Kumbaro, por edhe nga ministri i mirëqenies zoti Veliaj. Zoti Rama ka folur edhe për disa projekte ambicioze të cilat do të marrin pjesë në këtë qytet, ndërsa shoqërohej edhe nga kreu i fondit shqiptaro-amerikan të zhvillimit Michael Granoff. Do ta rilindim Gjirokastrën, këtë vlerë të jashtëzakonshme të qytetërimit evropian, pjesë e trashëgimisë botërore e braktisur për vite të tëra. Kështu ka deklaruar nga Gjirokastra kryeministri Rama, ku ndodhej për një vizitë një ditore, i shoqëruar edhe nga presidenti i Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit, Michael Granoff, ministri Veliaj dhe ministria e kulturës Mirela Kumbaro. Kryeministri Rama ka shëtitur në këmbë pjesën muzeale të qytetit, ku i ka treguar nga afër Michael Granoff disa nga shtëpitë karakteristike të qytetit. Është një qytet që i përket trashëgimisë kulturore botërore, është braktisur dhe rënuar për vite të tëra. Do të fillojmë me ndërhyrje masive në 29 rrugë të qytetit dhe pastaj me lidhjen e qytetit me liçenin përmes një rruge të re, duke krijuar kushte tërësisht reja në gjithë parkun e liçenit dhe në ndërkohë po përgatitemi për një projekt të marrjes në dorë të gjithë monumenteve të kategorisë parë, pra shtëpive monumente kulturore të kategorisë parë. Ndër të tjera, kryeministri Rama ka folur edhe për nivelin e lartë të papunësisë dhe varfërisë në Gjirokastër, që ai ka konsideruar në nivele të patolerueshme. Kryeministri Rama ka premtuar një kapitull të ri për Gjirokastër në 4 vitet e ardhshme. Gjatë vizitës në Gjirokastër, kryeministri Rama ka vizituar edhe shtëpitë monument kulture të Skëndulatove, Babametove, si dhe është ndalur në kalanë e qytetit dhe në disa pika të tjera atraktive në zonën muzeale. Ndërsa gjatë paradites, Michael Granoff, përfaqësues i Fondacionit Shqiptaro-Amerikan të Zhvillimit, ka qenë me kryeministrin Edi Rama. Gjatë pasdites, ai ka qenë me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha. Takime të herpasershme, të cilat në fokus kanë disa marrëveshje të rëndësishme. Njemi me to. Në këto 3 vite, Bashkia Tiranës ka reduktuar taksat në maksimumin për 30% që parashikon ligji për pushtetin vendor, ka eliminuar totalisht 60 tarifa vendore, ka krijuar në bashkëpunim me korporatën ndërkombëtare financiare të Bankës Botërore praktikën One Stop Shop për lejet dhe licencat, ka përjashtuar tërësisht nga taksat vendore bizneset që hapin më shumë se 50 vende pune, ka ulur në masën 30% vlerën e detyrimit për 528 biznese që kryen aktivitetet e prodhimit apo shitjes me pakicë në fushën e artizanatit, ka mundësuar përmes Bankës Botërore 40 grante nga 2500 dollarë për 40 plan bizneset më të mira dhe trajnimin e 353 të rinjve, ka mundësuar punësimin e mbi 1700 qytetarëve të Tiranës përmes një marrëveshje bashkëpunimi që vazhdon të funksionojë me dhomën e tregtisë dhe ka kaluar në buxhetin e vitit kaluar
ka plotësuar edhe angazhimin ton maksimal në kuadër të premtimit për punësim dhe zhvillim në qytetin e Tiranës, që ishte fondi garancive me anë të cilit 10 të rinj në qytetin e Tiranës përfitojnë kredi nga sistemi i bankave komerciale përkundër kërkesave të ulura për kolateral dhe me interesa shumë të favorshme se tregu.